Kjo aktivitet këtë një veçanë që unë kam parë në shumë aktivitete gjatë karierës time, jetës time, pak a shumë gjatë. Është një veçanë sepse bën bashkë shumë shqiptarë nga gjitha të trevat, edhe bën bashkë një vend shumë të veçanë që është Zvicra, vend i kulturës, i artit, i mikpritjes. Po më të veçanë të bën ideja që është organizu nga brezi ynë, një organizatë që me shumë mund, nëse kuptoj unë, ka mbijetu në këtë botë shumë vështirë indiferencë, edhe ka ditë të gjej solidaritetin dhe artin si mjeti më i bukur për të bashku shqiptarët mes vedit njërë, po edhe shqiptarët pse jo me kulturën zvicerane. Unë jam Roland Wieprechtiger, nga Luzerni, nga Zvicër. Mene beziun Metroid Shqiptare hat vor 50 Jahren begonnen. Ich habe in der Radio Skupi ein Lied gehört. Heute weiß ich, das Lied hieß Musai Vogel. Und Kjokong Möka Prekur Tepeshum. Ich hatte Lotne Süd, also mein Vater. Und ich habe mir gesagt, dieses Land, wo das so schöne Musik hat, muss ich kennenlernen. Ich bin über Musik, bin ich mit der albanischen Kultur vertraut worden. Und ich finde es sehr wichtig, dass man versucht, dass es Kulturvereine gibt, die sich das zum Thema machen, die interkulturelle Arbeit leisten. Und zwar vor allem jetzt in unserem Land, in der Schweiz, mit Wendesit, mit Schiptaren in der Schweiz. Und das kann auf verschiedene Arten passieren, ja auch, ich habe gesagt, Musik für mich oder eben auch zum Beispiel Fotografie oder Filme. Wir haben die Ausstellung gesehen von Limani, oder? Die Ausstellung von Adrian Limani war sehr schön, es hat mir gefallen, vor allem auch seine schwarz-weiße Fotografie hat mir sehr gut gefallen. Und ich wünsche dem Künstler viel Glück, dass er sich weiterentwickeln kann. Und dass er seine Bilder kann verkaufen kann und weiterkommt. Und ich werde auf jeden Fall wieder an eine Ausstellung kommen, wenn Bresi etwas zu organisieren. Ich komme buchen, dass du dich nicht mehr Bresi Tom. Es ist eine Organisatorin, eine Schatzatere, die sich primtun schon und expressoi. Ich habe es doch artistisch gefilluert, mit einem Brot Tomat und einem Fakultät, die du bechandest an der Art der Kultur. Ich habe schon geknatscht, dass du dich an der Art der Bresi Tom bechandest, weil du hättest. Si që është Linda dhe Nikola. Shpresoj që vërtet të vazhdojnë me brullin që kanë dhe shpresoj që to do japin komplet një pasqyrim të ri gjeneratave të reja që porritin në Zvicër. Kjo është për mua pasqyrimi më i denjë për dhe dhënja e vullnetit gjeneratave të reja, nga që edhe pse janë të rritur këtu në Zvicër, nuk kanë harruar rrënjët e tyre prej nga vinë dhe janë pasqyra më e bukur e identitetit tonë kombëtar. I falenderoj nga zemra, falenderoj gjithashtu edhe digitalin që ishte në përcjellje të tyre, nga që na bën një pasqyrim pak më të bukur për aktivitetet tona këtu në Zvicër. Dhe shqiptarët kam se të ndihen krenar, shqiptarët në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoni dhe në Malzi. Ne jemi popull i cili gjenerojmë siguri, tashmë jemi shumë vital dhe në të gjithë këto shtete që përmenda ne jemi faktor stabiliteti.